Edicionin informativ të lajmeve po e filloj me ngjarjet dhe aktualitetet që kanë të bëjnë me vendin tonë. Shqiptarët e kuvendit sot mbajtën seancën e parë ku në fillim pati debatën e mes të shqiptarëve pozitë dhe opozitë lidhur me pjesëmarrjen e mediave në këtë kuvend. Drejtues të kuvendit kanë sqaruar se dyert e kuvendit janë të hapura për gjithë mediat, por nuk kanë obligim që të drejtojnë kërkesat tek mediat për të përcjellë seancat e kuvendit. Në shenjë revolte, këshilltarët opozitar kanë lëshuar mbledhje, ndërsa këshilltarë shumic kanë shqyrtuar dhe miratuar raportet e punës të ndërmarjeve publike. Këshilltarët e kuvendit komunal në Preshim mbajtën sot seancën e parë të kuvendit, ku për këtë mbledhje ishin parapar 21.3 ditës. Fillim të seancës pati mjaft debatën mes këshilltarëve pozitë dhe opozitë lidhur me pjesëmarrjen e medjave në këtë kuvend. Opozita kishte vërejtje pse në sallë ishte vetëm ekipi portalit Preshevakom, mirëpo nga drejtues të kuvendit u sqarua se dyert e kuvendit janë të hapura për gjitha mediat, por nuk kanë obligim që drejtojnë kërkesë tek mediat për përcjellje seancës e kuvendit. Në shenjë revolte, këshilltarët opozitar kanë lëshuar mbledhjen, ndërsa këshilltarët shumic kanë shqyrtuar dhe miratuar raportet e punës në ndërmarrjeve publike dhe pikat e tjera trendit të ditës, ku me shumicë votash janë shqyrtuar dhe miratuar propozim akt vendimi mbi emrimin e Komisionit Komunal Zgjador, propozim rebalanci buxhetit komunës Preshevës për vitin 2019, propozim akt vendimi mbi emrimin e Këshillit Shkollës Gjimnazi Skënderbeu, propozim akt vendimi mbi emrimin e Këshillit Shkollës Shkolla e Mesme Teknike Preshevën Preshev, dhënia e pëlqimit në raportin e punës dhe raportin financiar për vitin 2018 Qendrës për punë sociale, dhënia e pëlqimit në raportin e punës dhe planin financiar për vitin 2019 Qendra për punë sociale, pëlqimin në raportin e punës dhe raportin financiar për vitin 2019 Shtëpia Kulturës Abdulla Krashnica, propozim akt vendimi mbi dhënien e pëlqimit programin e punës dhe planin financiar për vitin 2019 Abdulla Krashnica, raporti punës dhe raporti financiar për vitin 2018 Biblioteka Mehmet Jusufi, programi punës dhe plani financiar për vitin 2019 Biblioteka Mehmet Jusufi, raporti punës dhe raporti financiar për vitin 2018 Qendra Sportive Preshevë, programi punës dhe plani financiar për vitin 2019 Qendra Sportive Preshevë, raporti punës dhe raporti financiar për vitin 2018 Fondi Humanitar, programi punës dhe plani financiar për vitin 2019 Fondi Humanitar, raporti punës dhe raporti financiar për vitin 2018 Shtëpia e Shëndetit Preshevë, programi punës dhe plani financiar për vitin 2019 Shtëpia e Shëndetit Preshevë, raporti punës dhe raporti financiar për vitin 2018 Ndërmarrja Publike Moravica, raporti punës dhe plani financiar për vitin 2019 Ndërmarrja Publike Moravica, raporti punës e administratës komunale për vitin 2018, vendimi mbi kompenzimi për mbrojtjen dhe përparimin e mjedisit jetësor në komunën e Preshevës dhe plani hapësinor.